Miqë logo të Kosovës. Shumë interesant, se pas kemi logo edhe shumë të vjetra, edhe shumë të reja. Për shembull, logoja e klubit Prishtinë. O, që Kosova Transi. Kosova në trans. Kemi edhe ma djetra. Kemi unë të më konë edhe logo e naj labelit muzikës elektronike. Në trans. Kosova në trans. Edhe? Se, është edhe RTP Prishtina, do shta televizori i parë tek ne në Prishtinë. Ajo është do shta ndër ma djetrat. Po, ky libër ndoshta kik për gjithsinë, a kthem brapa në kohë, ku edhe ndoshta vitet e 60-ta tek ne edhe ka fillu krejt zanafila e dizajnit grafik, është një herit autori, dizajneri, apo edhe muzikant, të se njojmë të gjithë Luan Tashi, a i cili për 3 vite punoj që me i këthy, me i rikëthy këto logot të ndryshme. Së të ka bërë, dua i gjyshit të. Së rëzisht, qëtë logo, Agush Besiri e gjitha, është banka e Kosovës, bankos. Kemi edhe shumë dizajnera tjetë vjetër, është edhe Matej Rodicin, ndështa dizajneri maj vjetër ndër të parë që i kemi në Prishtinë, tjetër e kemi edhe Rilindjën, ndështa logoja maj vjetër, si s'na kujtojtë edhe ty kikë në për librat shkollorë që e kemi fatë. Po kemi edhe logot që i dalojnë zdoj institucion, ndështa edhe të prej viti 2000 dhere në këtë vetë kemi edhe vitit 2000. Do logo përshamu së pas pas as autorët nuk qenë kanë, se din shumë njën dhjetra, që ta ka pas vështirë edhe autorit, do anë tashë me i përzjedhë ato, ndështë adhe dërë matë vjetrat, po gjithë se si kjo autor e ka një farë koncepti për krejt këto logo, për ma shumë së po folje ma shumë përshkojnë përshkojnë. Së po folje ma shumë logë, qërë, më qarë logë e gjithë. Rëtë përja. Rëtë përja. E asë kjo s'paska autor këtu, mirë nëse gjindë të autorin letë lajmërodë, paska shumë logo, edhe t'i shojmë tash në story. E shojmë story, nështa edhe autorin që e ka shkru, nuk dijet e ndë. Jo, për autorin e rëtë përës. A, okej. Hajde. Hajde, shkojmë e shumë. Ekonomia vendit tonë mori hëvë zhvillimi në vitet e 60-ta, kështë duke u hapur shumë ndërmarje, organizata e shoqatat të ndryshme. Pa tjetër se çdo njëra pas sukseseve të tyre, duhet të identifikoheshen me disa simbole artistike dhe kështu filluan të karakterizoheshen me logot. Sot ndoshta këto marka apo emblema që datonin 50 vite më parë nuk ekzistojnë më, pasi që shumë kompani falimentuan apo edhe u privatizuan e të tjera u zhdukën totalisht. Vetëm breza që jetonin aso kohë i kujtojnë logot e dikurshme, për një ringjallje të tyre për gjeneratat e reja, për na sjellë dhe dizajneri grafik, apo si e njohim të gjithë muzikanti Luan Tashi, për mes librit 100 logot të Kosovës. Ku lumtoj për 3 vite duke përzgjedhur ato më të rëndësishmet e duke bërë krahasimin e tyre me logot e dekadës së fundit. Në maj mend mas luftës viti 99, në maj mend logot e ish Jugoslavis, apo të Kosovës, ma mire të thënë, logot i maj mend aty këtu kam pasë mbetë. Dhe pashtë logon e amortizatorve të Prishtinës, përshkun fërshë Kosovë, mëndë e pashtë logon e fazitës, fabrikës të tapetare, edhe pashë logo në Eksim Kosit, edhe në sheshin Zajl Pajziti. Edhe në basë një një vjetë e gjysë, ato logo është dukën. Edhe kërë pashë që ato logo kështë bukra, mo nuk janë, atërë vendosa me imbledhë për dëshirën teme, për shpirtin teme të i kom, thash. Edhe fillova me e hullumtu se cilat jënë ato logo, cilat kanë qenë viteve 50, 60, 70, si Blepin, si Trepqa, Kosova Transi, këta dimën e këtë logat e vjetra. Para një 3 vite, tu këshyre për ardhjet që ka kom, që ka s'kom, edhe e pash folderin me logot të përume. Ka qenë një ku një 10-15, amortizatort, po normalisht. Edhe, thash, okej, adhe tash përfiloj edhe logot e viteve 90, që ka kam pas këtu. Që është në shtarë, pa të fështirë mi gjithë? Po, shumë fështirë, me që sepse besoni asë në internet nuk ka më kufar informate për ato
fabrika, apo totalisht zhduk të mund, nuk egzistojnë s'ki kur farë informate me gjithë. Atëherë thash, ti gjerë disa logo të viteve 90-ta, do 2000-tave, kada. Edhe kur, thash, ti të boj me një vend, logo të e autorve shqiptarë. Edhe i të bova, nga pak, u bojnë 20, 30, 50, 70. Kur e rrët, ti dukon të numri 70, 80, thash, po. Thash, pëse në këto nuk i bëtoj, për hirë të gjeneratave të reja, që ato me pa, se edhe shkollën e vjetër të logove. Për një logo si kjo, ngjall nostalgji edhe sot për shumë kë. Gjuan, do shta cila është logoja ma e vjetër që e shohin në libre në 100 logo të Kosovë? Po, si pas analizave cilat i kom bo, del që Rilindja, logoja Rilindjes është ndër logot më të vjetra. Kjo është bo gati pëtuj se me njëherë pas luftës 2 botnore, dhe më thonë fundi 20-tave, fillimi 50-tave. Qështu që... Qështu që mujte me gjithë këtë logë? Mundet, kjo gjindet në për librat e vjetër, kush e ka librat e botimet e Rilindjes, qështu që nuk më pas fatmi pas disa vjetra. Ende nuk dhjet kush të... Por nuk dhjet logë. Po mu logë më pëlqen se ka këtë flakadanin, në mes, shkronjën në rë, edhe librin. Në çdo njërën logo të librit mund të shihet edhe emri autorit që dizajnoi simbolin për kompani, organizat apo shoqat të ndryshme, e që në disa luani pati të vështirë të gjej ilustratorin pasi që ishin shumë të vjetra. Edhe RTP-ja, logo e RTP-s, kom tash kom marrë informat që është e mundur, e pse nuk është autori këtu, se kom pyetur shumë punëtor të ishë RTP-s, se kush e ka punu këto, por e mora një format që ka mundësi që është profesori Fatmir Krypa, është ende profesor në Fakultetin e Arteve, por duhet me bisedu me profesori me marrëvesh. Nëse është atëre në vëllimin e dytë, do të e ceki që logja kjo dhe kjo është e punu me nga kjo dhe kjo. Libre 100 logot e Kosovës mund të gjeni në shumë librari, ajo mund të jetë edhe si referencë apo ndimes për shumë student të dizajnit grafik. Shumë të mira, që të vështë, ama një kime kështu të jashtoj një o, bëtë keka. Logo e jeme ajo. Po mas shumë ti logo pas ka Gagica, shumë i fortë Gagica. Që, për shumë një pej logove matë mira, që e ka bo. Është hamami, plus ka bot tipografi të veçantë, veç për hamam. Dhe më thoni, ka marru me katrorët, pësheni këto katrorët, veç ja ka hek dë copa, tre kanqa, ose katrorët, edhe bojnë shkronja. Dhe më thoni, hamam. Luani, ndoshta do ka me vazhdu edhe me vëllimin e dytë, se i ka kalu ku tre vite për me eksperu me gjithë matë mirat, më ka tregu që i ka në betë dhe shumë tjera. Vëllimin e dytë kom jashtë u dy logo që i kom bohune. E shumë i vitin tjetër. E nështë ta ishte. Me të njashëm asë e vënëm story. Mirë, këtë story a shumë përsëri në bloku në shënime pas rrëdhë gjusë morë, falimderit shumë adere që nësile këtë publikim, e tash erdhë koha për Felon.